Syzet që do të shiten miliona dollarë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dy palë syze të shekullit të 17 të pritet të shiten miliona dollarë në ankan muajin e ardhshëm. Syzet e veshura me gjevahire dhe lente prej diamanti dhe smeraldi besohet se fillimisht i përkisnin mbretërve në perandorin Mughal, e cila dikur sundonte mbi nën kontinentin indian. Si pas kryetarit të shtëpisë së ankandeve sothebys në lindjen e mesme dhe indi, Edward Gibbs, syzet janë një shembul jashtëzakonisht i rall i mjeshtërisë së bishuterive Mughal. Me sa dim ne, nuk ka të tjera si ato, thot ai. Lentet e të ashtu quajturave syze, Halo of Light, besohet se janë marrë nga një diamant i vetëm 200 karatësh i gjetur në Golconda, një rajon në shtetet e sot me indianët të Andhra Pradesh dhe Telangana. Sothebys vlerëson se diamanti original ishte ndoshta më i madhi i gjetur ndonjëherë. Syzet që do të shfaqen në publik për herë të parë janë të dizajnuara për të ndihmuar personin që i mban të arrijë dritën dhe të shmangë të keqen. Gurët e çmuar ishin shumë të vlerësuar në traditat islame dhe indike, ku kishin lidhje të forta me spiritualitetin. Sipas Gibbs, diamantet lidheshin me dritën qiellore dhe ndriçimin në shoqëritë indike. E gjelbra është gjithashtu një ngjyrë lidhur ngushtë me parajsën, shpëtimin dhe jetën e përjetshme në Islam, feja e praktikuar nga sundimtarët Mughal. Perandoria Mughal ishte e njohur për mjeshtrinë e bijuterive në të gjithë Azinë Jugore. Në shekullin e 17-të, nën kontinenti indian ishte burimi i vetëm i diamanteve në botë, sipas Gibbs. Rajoni ishte, pra, shtëpia e disa prej teknikave më të përparuara të epokës. Sothebys vlerëson se të dy palet e syzeve do të shiten për nga 2-1 milion dollar deri në 3-5 milion dollar se cila. Dhe me gjithë se mund të jenë shekullor, ato duken jashtëzakonisht të kohës dhe trendit.